Më shumë se gjysma ose 58% e studenteve kanë diplomuar këtë vit brenda fatit të rregullt. Numri i përgjithshëm i të diplomuarve gjatë këtij viti është 10.392 student, por nga ta vetëm 42% kanë përfunduar provimet në afatet e rregullta. Ajo që paraqet shqetësim është edhe diskrepanca në mes numrit të studenteve të regjistruar dhe atyre të diplomuar. Kjo diskrepancë shprehet me numrin prej 7.000 studentësh, pasi vitin akademik e fillojnë sot 17.213 student, ndërse e përfundojnë 10.392 student. Sipas të dhënave të Entit Shtetëror të Statistikave, numri më i madh i studentëve regjistrohet në fakultetet e ekonomisë, në ato të filologjisë, të drejtësisë dhe të filozofisë.